Ejo, përshëndetje shoku, unë jam Xhemali, edhe se një kthimi në video 3 në kanalin ton me lojën NBA Live Mobile. Që që keni pa shoku edhe keni lexuar për prej titullit, sot jena kthy me videon e dytë në kanalin Xhem Gaming TV Pro. Para se me ja fillu shoku kësaj video, mos harroni me bë like edhe subscribe edhe me komentu në komente, a doni me vazhdu sa më shumë me këtë lojë. Po shumë kohë shoku me ja fillu loja, është loja 5-14, sezona e dytë, loja me Toronto Raptors. Kja me lujt me qëtë 5 që sot. Shpeshini edhe vetëm të ndrojmë në i lojtar. Ose le qëto e kena mirë, se këpër 3 që shumë është i fort. Kështu që të ase edhe jena të shku mirë. Detajt me qëmë të shoki keni në description. Mosarim me ma bu follow në Instagramin personal GjemaLezliu30, në Instagramin në kanali Xhem Gaming TV, edhe në të subscribe, dhe më thonë subscribe më të bë Prizreni. Ok, jena të ja fillu shok lojas. Topi e morën ata, s'po dip se zoni së shtu bo, vetëm pak. Ok, vetëm të shuhim së shtu po më pa të bo. Ok, shenu në ata kosh. Së di gjushë më boni erën e kalune. Opa Lauren James. Ok, treshën e dëpte koki pak, kësa ta. Ok, 2-0 për ata. Oh, vetëm pak. Ok, po një dhe njëherë që të nga bën njëherë zoni të shur. Zoni një konkret. Një. Topi të ata vetëm dole njëherë shokë me këshur zoni për së po bën t'i shka hiq. Ok, e nga të shku mirë. Masarin shuk me bo like edhe tash e nga tu ashtë du qështu. A ljost këna shumë e piko. Ok, me që shala së upim shluj. Bro, 2-2. Oke, jena të shku mirë. Mirë. Jena të shku mirë. Bro, 6-4 për ata. Kam tu, jo, për pak. Ok, u ashtojnë atash me pjesën e dytë, isholla vjen zoni. Ok, sërdas. Këtë ljoj. A u bo. Bro, 6-6. Jena të shku mirë. Kështu që dhe vazhdojmë. Ok, a dhe merja topin më këtina më me. Sen heqë. Ku e që shpi apin. Së është që pes që e fort kjo për shëta.
Da. Okej, okay. Već zoni ljuje, sve spavije. A. Kuuuuj. Duhet me ndru 5, që nësë shuk, se shumë 5 që e do kjo. Ta që ndrojmë kur ta kënëm që të pjesë zvon tash. Nëse shkojmë që tash ne përzija bëjmë dizat e ma shumë, i luni, he? Ta shumë e ma dhe që përshkojmë. Kështu që na ja morim topin që. Bravo, 12 me 12. Dhe është duhet tash mos me lonë këta me na jop. Dhe është mirë. Ka 14 me 12 mirë në atë shku. Ai. Edhe banane. E fitun këtë pjesë shumë, kështu që dhe vazhdojnë atash me pjesën e tretë ose që rekun e tretë mirë në atë shku. Hasan, vjetë së shka vjen, që jo. Kaj, s'pëmune. Qëfar banone e fort? Bro. Okej. Bro. Jena të shku mirë tash, kështu që ha të vazhdojnë, a mësar një shuk me bëll like edhe subscribe, dhe të jetë ma qëmë të keni post në description, për të zoni ljojës, se së përbën që ajo. Bro. 20 me 12, jena të shku tash mirë. Bro, tje jena këthy edhe tash duhet me fitu edhe na që të loj. Okej. Okay. Bro, 23 me 12. Janë aty shku shumë mirë, kështu që atë vazhdojna sezona 2 me ta shojmë api jo, api bëjmë 15 fitore. Bro, që atë shtu kur lujsh kolektiv. 25 me 14. 10 sekunda loj. Dhe pjesën e tretë më përfundu. E jopi, ja? E jopi, e. Okej, 25 me 16 për neve. Edhe pjesa e fundit, jena tu vazhdu që kjo është pra pjesa fundit, mas kësaj edhe përfundem edhe videona. Okej, okay, dorështi një shumë me bo, po se leju. Okej, okay, 27 me 16. Janë atë shumë mirë me këtë 5 që për herë të parë edhe...
Bro, 30 me 16, 14 pike për si. Kena shku shumë mirë, kështu që... Ate që po përfundon edhe ta shluemo. Ska me shumë, edhe me këtë 5 shena tu. Vazhdu po që kjo Lebroni treshet shumë, s'po mi jepka. Në këtë luaj një herë, ta shojmë. Do të me ju shtru këta pak, me shuta. Se s'ka kënë kërka Lebroni. Pak po mi... O, oh, banone! Merja mërë. Më treshë. Bro, 32-16. I dha një 10 pikë mdo këta. Që është du di shka i dha. 40 sekund aloj. Të pes me 16. Okej, okay, qërë me smetën shumë. Menoha kishë për hupin me i ka këtë loj, po... Ja. Yeah. Okej, okay, që, u kryu. Pro 10 sekunda. Më falë shukë. Që kërë kërë shokë pra videojnë, në që ka përqymë mësërën me bëllë like edhe subscribe dhe do të më qumë taj keni poshtë në description edhe shimi pra nesër me video tjera që kërë kërë videoja e fundit notën e mire dhe e keni peace out për mire jena në playoff pra kështu që urime shokë edhe tash që du nga përshumëtojnë video në që ka përqymë like, subscribe dhe edhe shimi në video tjera lojnë të kena me Los Angeles Lakers kështu që tung tung shokë edhe I can peace out.